E tani vjen në vazhdim për ju Rozana Radi për të na shpalosur disa momente të saja nga të qëndruarit mbyllur në shtëpi. Mes tjera do na tregoj se a ka vendosur që përfundimisht të heqë dorë nga muzika. Edhe jeta mes televizionit dhe aktrimit. Këto dhe disa detaje të tjera rreth jetës së Rozana Radi të ndjekim bashkë në materialin e VM. Është nga ato personazhe publike që zotëron shumë profesionet të ndryshme në tregun e yjeve shqiptar. Dhe kjo e ka bërë që të pëlqejë nga masa e publikut ton për shumë arsye. Por së fundmi, askujt nuk i dha asgjë përmes këngës, teatrit e televizionit. E gjitha kur Rozana Radi u shfaq është llogaria e saj në Instagram, dhe kjo fal karantinimit të popullatës për shkak të COVID-19. Rozana në mundësitë e saj dha maksimumin për të informuar popullin për rrezikun e këtij virusi. Unë mendoj që media ka bërë punën e saj, ka informuar qytetarët, sigurisht edhe mjekët që kanë qenë të ftuar në emisione të ndryshme, kanë bërë punën e tyre dhe vlen për të përgëzuar gjithë mjekët, të cilët janë në vijën e parë të luftës me këtë virus. Mendoj që shqiptarët tashmë e dinë se me çfarë armiku po përballen, edhe po ndërgjësohen dita ditës akoma më tepër. Karantina për të gjithë po del të jetë problematike, e sidomos për një fytyrë publike që në total e paralizon nga përditshmëria e saj. Aq më keq kur dikur si Rozana e cila jeton e vetme. Sigurisht nuk është në një gëzim i madh të qëndrosh 24 orë 24 në shtëpi. Unë jam një grua e cila ka shumë dëshirë të qëndroj në shtëpi, po përtej asaj më shqetëson fakti që nuk mund të shkoj në punë, nuk mund të jem në biznesin tim, nuk mund të kem takime me njerëz me cilët mund të shkëmbej ide, mund të flas për artin, për librin, për filmin. Dhe sigurisht është e vështirë jo vetëm për një person publik, po për të gjithë qenjet njerëzore e ndetura në shtëpi 24 orë 24, nuk është se është shumë produktive. Megjithatë, kjo e ndetura në shtëpi na ka një të mirë, sepse kemi zbuluar talentet të fshehura të cilat nuk i kishim zbuluar më parë, si për shembull të gatuajmë shumë ëmbëlsira të cilat nuk e dinim që i bënim. Megjithatë, shpresojmë që kjo periudhë e karantinimit mos jetë shumë e gjatë për të gjithë njerëzit në të gjithë botën. Pra për një talent të ri të këngëtarës që ka mirë karantinime, ndoshta të ardhmen ajo do të na paraqitet si kuzhiniere, por për momentin ajo është shumë e fokusuar në profesionin e prezantues dhe kjo epokë po del ta ketë rozin te i zënë me punën e saj në televizion. Unë kam 4 vite që jam në prezantimin e emisionit investigativ Boom bashkë me kolegen time Fiori Dardhën, e cila është dhe autore e emisionit. Si e shoh? Nuk i kam qef të parashikimet si e shoh veten, ose unë do të vazhdoj të prezantoj këtë emision derisa të vi fundi këtij emisioni, po sigurisht që veten time në emisione të tilla, po dhe në emisione të tjera, në spektakle të mëdhaja, mendoj që do të vazhdoj ta shikoj edhe më tej. Rozi ko pas kohë ishte zënë edhe me aktrimin dhe shfaqje të mëdha që jepte në Teatrin Kombëtar në Tiranë. Kjo i dha mundësinë që ta ushtrojë profesionin që ajo ka zgjedhur që në studime. Kështu një tjetër skenë, prej asaj të këndimit, jep tjetër emocion. Sa po kemi përfunduar një komedi të vënë në skenë nga regjizorja Elma Dorezi, mbledhje e jashtëzakonshme në parlament, e kam shijuar shumë, publiku ka qenë mrekullueshëm, salla ishte plot me njerëz. Fatkeqësisht nuk arritëm ta çonim deri në fund sepse të gjithë teatrot dhe kinemat sigurisht u mbyllën për shkak të COVID-19, por gjithsesi sapo të jemi të lirë, unë do të vazhdoj të përkushtohem skenës së teatrit sepse është një nga dashuritë e mia të mëdha, sigurisht është dhe profesioni im. Por ndryshe nga ato, profesionet që i lartë përmendëm, Rozi për publikun e gjërë u bë e njohur për mes këngës dhe muzikës që solli ndër vite, e që tash sa kohë është kaputur nga kjo pjesë. Po, unë nuk kam bërë ndonjë pauzë të madhe në muzikë, kam vetëm një vit që pauzoj, për arsye se para një viti isha në këngë magjike me këngën ku përfundon një dashuri si kjo jone. Absolutisht,
nuk do të pauzoj në muzik, jam duke punuar diçka që do të arrisjell shumë shpejt, por nuk kam qef të them se çfarë dhe pastaj njerëzit të rinë në pritje derisa unë të kem gati projektin. Por diçka e kam në dorë duke e punuar. Rozana Radi ka qenë dikur e komentuar gjerë e gjerë për jetën personale, por që një kohë të gjatë këngëtare është liruar nga këtu pyetje. Çfarë kam të re në jetë? Mua, e para jeta më kam mësuar që gjërat e personale ti mbaj për vete, prandaj nuk do të ishin, nëse nuk do të ishin për vete, nuk do të ishin personale. Kështu që unë bëj shumë profesione me të cilat publiku është ngopur dhe besoj që i jam mjaftueshëm. Shpresojmë që këtë kohë karantine të përfundojë më shpejt e për këngëtarët jeta të vazhdojë në normalitet.